Unë e di që ja ditë prej dorës të rifat e ashorit, ka hadol të ato që thojmë të ushqimi i korre, ka qenë aja ato mollart me sana, me kasht, ka hadol i ka plagos rifatit dë, a janë dhuram, a qka po gjujt kanë me armë. A o vrejt, ransia e qësaj shpije të rezistencës, kur ke nis me kuptu, ti Ilaz si i ri gazetar, ransin e Shabanjasharit. Unë e kom fillu me dit 2 muaj pas kësaj ngjarje. Me 21 dhjetor, 91. U sulmue për herë të parë shkolla e tyne. 31 dhjetor, 91. Po, dhjetor, po. Aja fotografia që është plaku i qërru në sy, është 92, po është një janar, me 2-3 janar. Kush e sulba 92-ën shpinën e Sharrit? Policia, edhe një fotografi prom që ta qove që thashaj Gjafer Jashari, e sulmojnë shpinën e tina për para. Po dhe thët lagja, këta kanë qenë kojshin me zveti, 100 metra në nërmjet. Ate, ju që e ka në rej, po te eri gjelponat ja këshin pas fut mes thonit edhe mishit, ju këshin pas bo durët që ka që edhe, kure rehin mirë ata, i marrin këtë Gjafer Jashorin. I cili, qaj kishte Shabanin? I cili kishte, kushere? Po. Aj ishte polic i prijashtun për punës. Po tash, këta, milicia e kanë morë me qëllim, e kanë qitë për para si mburoj. Nëse për më smegjujt jashartë, ta i kanë qitë këtë familje për para si mburoj. Vetëm, jetu më thonë që prej në të njëtës, jashartë njëfën si njerës që mujnë me ta këthy tytën nëse ti shkonë me pushkë në shpetën, apo? Prej në të njëtës? Shiko, prej në të njëtës, ka qenë organizim ju i krejtë, po krejtë rolin kryesor, që kjo është kula që përshihet e rëthekume. Kërë ki bojtë fotografi në timë në të njëshë? Kërë shihet edhe atje pa nalt, kërë shihet fabrika e municionit që kontrolohet për i kajt. Qëllimisht i këmë pas bo atëherë, se ka pas borë, kërë jemi shku aty, krejtë familjet i këshin pas qitë jashtë, kërë jenë himi kontrolu, që kjo borë ka qenë, edhe i kanë pështetë për muri. Atë filma kanë morë policia, Lushtak edhe Kodralit. Të tri lagjet i kanë rëthekua ditë, ka zgjatë të teri në mramje. Teri ka orë delegacion nga Prishtina, ka orë femi agoni me një grupë. Ta shë mështi përmeni, po femi ju ka qenë kryesori në qatë grupë. Edhe ta shë me ambasada, me ato shka e në morvesh, edhe i e nërë dhe teri në notë, që ka folë fëmiju, ato ka folë vetë me plokën. Së dimë kërë. Ama Ademi Ashore, fëmi Agoni ka hinë odë, Ademi Ashoret, 91 janorë. Po, ka hinë odë, ka folë me ta, ka dalë, i e nëllë, se ka posë angazhim shumë i qytetarëve, për thamë, rrëth, se ato male kanë qenë në bushëna. Në bushëna me? Në bushëna me njerës. Policia bëjke punë në vetë, për kënena, se unë e di që ja ditë prej dorës të rifat e Jashorit, ka hadol të ato, që i thojmë, të ushqimi i korre, ka qenë aja ato mollart me sana, me kasht, ka hadol, i ka plagos rifatit dë, a janë dhuram, a qka po gjujt kanë me armë. Edhe atë... Rifatit, që kërë rifat që është sot gjallë? Që është gjallë. I ka plagos 91-ën do, policër. Po, se kërë... E ka talë që ata policë, a i kom gabim që pëthëm sërba, ka mujnë me qenë shqiptarë? Po, ka mujtë me qenë se shika, halo, ka posë polisë. Sërbë, sepse 91 është ta kanë dhëndër heqë, shqiptartë ose jënë qitë pipune. Pa, ka posë, po shika, në to, ku ka qenë ma rëziki, kanë futë edhe shqiptartë ata që kanë metë.